Por herë të parë, kombëtarja Kuqezi ka në përbërjen e saj edhe një shqiptar të Maqedonisë. Mbrojtësi i Bazelit dhe i dhënë në formën e Borxhit Evadus nuk e mendoi dyherë duke i thënë po ofertës për të mbrojtur ngjyrat Kuqezi. I lindur në Shkup dhe i rritur profesionalisht tek skuadra zvicerane, 22 vjeçari pritet të sjellë një konkurrencë të fortë në të majtë mbrojtjes. Po jam krenar se thash që luaj për Shqipërinë, që jam i pari i Iliritës. Kam flas me këtë lojtar që ka luajtur në Bazel, që kam luajtur edhe unë me këtë. Kam thënë se shumë mirë është me luajtur për Shqipërinë. Po na këtë dim se Agoli është shumë lojtar i mirë dhe unë do të jem gati si të më japë shansën trenerit me luajtur. Ali, i cili ka shënuar edhe një gol me Bazelin, ka luajtur me të gjitha kombëtarët zvicerane të moshave që nga under 15 e deri te shpresat. Së bashku me të shkon në 15 numri i lojtarëve të trevave shqiptare i grumbulluar me kombëtaren e futbollit.